Mirë se ardhët në qytetin e Shkupit. Këtoj here, ju dërgojmë në European Eye Hospital. Aty ku shëndeti syrit dhe jo vetëm, është primar për këtë institucion. Mirë se ardhët, jeni në Spitalin European Eye Hospital. Është një ndër spitalet antar të grupit Sante Plus. Është zinxhiri më i madh në Ballkan që përbëhet nga 8 spitale. Është në Turqi, në Maqedoninë e Veriut, Kosovë, Shqipëri dhe Serbi. Na jemi prej vitit 2011, afërt 14 vite. Bëjmë gjitha intervenimet që ekzistojnë rreth oftalmologjisë. Do të thonë zgjedhjen e dur e keni në spitalin tonë të na. Spitali Europian i Syve është një ndër spitalet kirurgjike më të mëdha në Ballkan. I bashkangjitemi teknologjisë moderne, kemi stafin me përvojë pune nga Turqia dhe Maqedonia. I vetmi spital që mbulon të gjitha kapacitetet e Ballkanit me shërbimet e plota diagnostike dhe kirurgjikale. Do të thotë, ju jeni të hapur për gjithë ata persona të cilët kanë probleme me sy prej gjithë Ballkanit me ardhmë dhe te adresa juaj apo? Po, patjetër. Na e bëjmë zgjidhjen e duhur për gjithë pacientët nga Serbia, Kosova, Shqipëria. Kuda? Kuda. Konsiderohet që brenda European Eye Hospital të gjendet kulmi i zhvillimit teknologjik sa i përket pajisjeve mjekësore. Por që ka ofronë kjo spital për gjithë pacientët e mundur të vendit tonë, Kosovës dhe jo vetë. Gjitha shërbimet e plota, diagnostike dhe kirurgjikali i bëjmë në një vend, si kur korrigjimin i dioptrisë laserike me metodën M3 Femtosecond Smile, bëjmë, kemi qindrën e tretmanit të keratokonusit, bëjmë strabizmin, kanalin e lodëve, vitroretinalen, hirurgjin, kemi okuloplastikën e shumë të tjerë. Tash pak qetësi, sepse brenda kësaj sale po kryhet një operacion i rrallë. Çka po ndodh për momentin? Për momentin kryhet operimi i transplantit të kornes, keratoplastikës, i vetmi operim që realizohet vetëm në spitalin tonë.